Elsa, të lutem e dije brënda. Njerëzit më pyesin ku kam qënë. Kur ajo thonë, kur ajo ti, por unë se ti, të lutem ty tani. Jemi ne të dyja, bashku unë dhe ti, më thuaj çfarë të bëj. A bëjmë një plak të bore? Nuk i le të hynë, nuk i le të shikojnë. Ti je perfekte që të gjithë të ndërojnë. Mos prek, mos fol, kur flet me ndo. Kujtes që të shka, se sy të shohin mos ka po. Se ka shmefton për sot, ka shmefton për sot, sot të ndryshe mos, sot të ndryshe mos. Kaloj? Oh, ja ku është. Elsa! Do me dhenë, mbretresh, për sëri unë, a mund të të prezentoj princin Hans të ishëve jugorë? Madhëria juaj. Ne të shironim. Bekimin tuaj të martesës sonë. Po, martesë? Po! Më falni, nuk po ju kuptoj. Nuk i kemi përgatitur të gjitha dërnolësi, do na duhen disa ditë për ta planifikuar ceremoninë. Sigurisht që do kemi supër ose dakullor dhe pastaj... Oh, prit, a do jetojmë këtu? Këtu? Absolutisht. Ana. Oh, ne mund të ftojmë edhe të 12 vëllezrit e tu që jetojnë me ne. Jo, sigurisht jo, ne kemi një dhomë, nuk e di, disa prej tyre janë të shtruar. Këtu nuk do të rinë vëllezrit e askujt dhe askush nuk do të martohet. Prit, çfarë? A mund të flas me ty? Të lutem. Vetëm. Jo. Çfarë do gjë që ke për të thënë, ti mund të na e thuash të dyve. Bukur. Nuk mund të martohesh me dikë që sapo njohë. Mundesh nëse është dashuri e vërtet. Ana, ku di gjë ti për dashurinë e vërtet? Di më shumë se ty. Ti di vetëm se si ti largosh njerëzit. Ti kërkove bekimin tim, dhe përgjigja ime është jo. Tani, më falni mua. Madhëria juaj, nëse mund të jo, qetësoj... Jo, s'mund të bësh, dhe mendoj se duhet ikësh. Festa mbaroj, mbyll një portat. Po, madhëri. Elsa, jo, jo, prit! Më jep dora shkëntima. Elsa, të lutem, po të lutem, unë nuk mund të jetoj më kështu. Atëherë largohu. Po çfarë të pas kam bërë unë, vallë? Mjaft, Ana. Jo, përse? Përse më largon edhe mua? Përse e largon të gjithë botën? Nga se ke kaq shumë frikë? Të thash, mjaft! Maki, unë e dija se këtu për ndodhe diçka e dyshimt. Elsa? Këtë natë as një zhurmjo më nuk daloj. Një mbretëreshës bratëcis, mbretëresha e vetmis. Nere pëtot të hi e zemë të lëre. E
kot të ndal, jo po më thëre. Nësu zbulo, mos e trego, fuqit t'i fshi, mos fol për të. Kujdes mos ndje, vetëm me ndo. Nuk dua ja. Leta din, leta din, nuk munde më ta freno. Leta din, leta din, po më vderë në po akseptoj. Qëfar të thon, ja nuk të të di. Leta filloj. Sto hirë dhe ngrita nuk më bëni që. Që disë si leksia. Do gjë ajo zvoglon. Trishtimi janë këthi edhe frika. Me mua më sjetoj. Shtë koha e duhur të provoj. Kufit e andrës ti kaloj. Mira po jo tani e di. S'kam fri. Jam e lirë, jam e lirë. Që jam i vetëm baj. Jam e lirë, jam e lirë. Zdo më shini kur të qaj. I ako jam këtu da tek qëndroj. Sto hi e letë vazhdoj. Që jetë bret nga qëllë. Nuk më bënë që. Ana. Wow. Elsa, ti dukesh shumë ndryshe. Po ndryshe për bukur. Dhe ky vendi këtu është fantastik. Faleminderit. Nuk e dija çfarë isha e aftë që të bëja. Të kërkoj shumë ndjes për atë që ndodhi. Po ta kisha jo, ditur. Jo, s'ka gjë. Nuk e përse të kërkosh falje. Por bën mirë të ikësh. Të lutem. Unë sa po mbrita. Ti e ke vendin Arendel. Dhe ti po ashtu. Jo, Ana, unë e kam këtu. Vetëm. Ku mund të jem ajo që jam? Palënduar as një njeri. Në fakt, po që për këtë? Prit, çfarë ishte kjo? Hej, unë jam Olafi, do më pëlqejnë për qafimet. Olaf? Po, ti më kryove. Mos e harove val? Dhe ti qenë ke gjall? Po, mendoj se po. Ty është një lloj mate që ndërtuam në fëmijëri. Po, ne ishim shumë afër bashk. Edhe mund të bëhemi sërish ashtu. Tani më ka! Unë e shumë! Jo, nuk mundemi. Lëm të mirë, Ana. Kristof! Ana! Elsa! Huh?
lutem, Ana. Ana. Ana? Te do të shkri një zemër të ngrirë. Dashuria do të shkri. Dashuria, po sigurisht. Elsa, dashuria. Qenë portat e hapura. Ne nuk kemi për t'i mbyllur më kur. O, Elsa, janë shumë të bukra, por unë nuk bëj kam për krasht. Ja, pra, sigurisht që mundesh. Jo, e mësova. Kujtë, po kalonë një revajza. Hola. Kjo është rëshkisni dhe rotuloni. Rëshkisni dhe rotuloni. Mirë pra mirë, ja ku po fillojmë. Shumë e vetëmuar. E ngurt. Nuk mund të bëj këto. A, pra Elsa, kjo është për Anën, mund të bësh. Qetso, duket shumë bukur. Thjesht ndua që t'jete përsosur. Me që po flasim për përsosmëri, shikoj e pa këtë. Kristofa, je sigur se mund të lë gjithçka në dorën tënde? Pa dyshim. Sepse nuk dua që të ndodhe asgjë e keqe në këtë fest. Por çfarë mund të ndodhi? Gjithçka është në rregull. Olaf, çfarë po bën? Unë nuk po ha tort. Olaf. Tort është një tort me akullore. Dhe është për Anën. Po, është për Anën. Oh, erdhi koha. Erdhi koha. Për çfarë? Mirë pra, mirë. Je i sigurt që mund ta bësh? Sigurisht. Mos lër asnjëri të hyj para se të vim ne. Nuk do ta bëj. Dhe mos prek asgjë. Vetëm do të qëndroj këtu. Unë me shumë mundësi do të bëj një xhiro këtej rrotull. Le ki kujdes tortën. Ajo mendon se ti je një i paaft. E po padyshim e ka gabim. Ups, çfarë? Nuk i ndodhi gjë, është mirë. Unë nuk mund të lexoj apo të gërmëzoj. Ana. Po. Shumë urime. Për ty. Është ditë lindja jote. Për mua. Është ditë lindja ime. Ha, pra. Është ditë lindja ime? Mhm. Edhe do t'jete përsosur, sepse